Në shumë video që dëgjoj rreth besimit, pjesa më e madhe e predikimit të fetvave që dëgjoj është se nëse nuk sillemi në një lloj mënyre, pra nuk themi ato që duhet, apo hajmë gabim, apo flasim gabim, apo shajmë, apo sillemi keq për çdo gjë që një lloj shoqërie në gjykim islam nuk shkon, Zoti do ndënoj në xhenem. Shumë frikë nëse nuk jemi të bindur në kërkesat që janë shkruar në Kur'an. Po si u bindëm kësaj kërkese, ose po sollëm ndryshe, që nga që na kërkohet sipas librit, do të dënohemi me xhenem. Pse predikimi i fesë nuk ka bëhet me dashuri apo me frikë? E ke lexu mrapsh, o vëlla. Ti kur e ke marr Kur'anin me lexu, e ke kthyr mrapsh. E vërteta është që Zoti thot falja ime nuk ka kufi. E vërteta është Zoti thot sikur gjunat e tua rob o njeri kanë arrit kupën e qiellit dhe ti thua Zot më fal, kam për të fal. Feja thot dhe Islami thot që nëse njeriu e takon Allahun dhe ka bërë gjuna e sa peshon toka, po nuk i ka bërë shok Zotit, pra ka adhuru Allahun një vetëm, Allahu ka për të falë gjitha. Nuk është e vërtet që kushdo që bën një gjuna do të shkojë në ferr. S'është e vërtet. Allahu mund ta falë robën e tij pa qenë në ferr fare. Ky është problemi, se mendja e njeriu do të krahasoj, imagjinoj se çfarë bën Zoti. Pra e llogarit Zotin me veten e vet. Nëse i thutë dikujt mos ma bë këtë, ai e bën, ky lëshon mbi të ndëshkimin maksimal, por nuk është kështu me Zotin. Nuk është kjo gjë me Zotin. O ju që keni besuar, që keni bërë aq shumë mëkate sa që e keni egzageruar, edhe arritën në një fazë që i humët shpresat, mos i humni shpresat, se Zoti i falë të gjitha gjunahet, a i është falës, a i është i gjithë mëshirshëm. Po pse thotë përshem, kush e bën këtë, dënohet, kush e... Po normalisht që do t'japi sankcionin. Normalisht që do t'japi sankcionin. Po nuk është e kush që ta zbatoj. Pse? Sepse a i thotë, rahmeti, wasiat kulleshej. Mëshira ime mbulon gjithë shka. Sepse a i ka thënë, mëshira ime ka mundur hidhërimin tim. Allahu ja ka bërë haram zjarrin e xhenemit çdo njeriu që thot la ilaha illallah. Allahu ja ka bërë haram zjarrin e xhenemit çdo njeriu që thot la ilaha illallah. Kështu që ti, o vllajim, që ke bërë këtë pyetje ose motër, e ke lexuar çik mrapsh Islamin. Për këtë arsye në Islam thuhet tekstet dekurajuese nuk lexohen të shkëputura nga konteksti i përgjithshëm i mëshirës së Zotit dhe i mëshirës që predikon Islami, po në të njëjtën kohë edhe tekstet inkurajuese nuk lejohet të shkëputen nga konteksti i përgjithshëm i korrektësisë dhe ligjit. Për shembull, thot aty, kush thot 100 herë në ditë subhanallahi wa bihamdihi, i falën gjunahet edhe nëse i ka sa shkuma e detit. Po mirë, nëse s'fal namaz ky avdalli, edhe thot 100 herë subhanallahi wa bihamdi. A ja fal subhanallahi wa bihamdi edhe namazin që se fal? Ose pin ky sa bëhet taponj. A e di fjalën taponj? Do të thonë, a ja fal kjo subhanallahi wa bihamdi 100 herë? Se ja fal. Pra nuk lejohet në Islam që tekstet inkurajuese të shkëputen nga konteksti i përgjithshëm i korrektësisë dhe i ligjit, dhe nuk lejohet në Islam që tekstet dekurajuese që flasin xhenem me dënon e kush e bën këtë, të shkëputen nga konteksti i përgjithshëm i mëshirës dhe i faljes së Zotit që nuk një kufi.